Shikues të ndëruar, përshëndetje, mirë se erdhët në Klik në edicionin e parë të kësa jave në përmjet tri bisedave të ndryshme që kuptohet do t'i realizojmë nga distanca në përmjet aplikacioneve të ndryshme të komunikimit në internet. Do të merremi me tri vendime ditore të cilat ka ndodhë sot se cili më i rëndësishëm se tjetrin aspektin politik dhe juridik, por edhe në aspektin e asoj që mund të quhet jetë e përditshme e jona, e kur e them këtë e kom parasysh që breng kryesore, jo vetëm e Kosovarve, po e gjithë planetit, është pandemia, është kaktuar nga koronavirusi COVID-19. Pra, kemi një vendim të gjykatës kushtetuese që i ka vlerësuar si jo kushtetuese vendimin, gjithësisht vendimet që i kishte marrë qeveria për kufizim të levizjes e qytetarve dhe ka dhënë afat që deri më 13 prill ky vendim të tërhiqet, pra e ka cilësuar si jo kushtetues vendimin e qeverisë për kufizim të levizjes e qytetarve dhe të automjeteve private në orë të caktuara në tërë territorin e Kosovës. Në pjesën e parë të emisionit do të merremi pikërisht me këtë vendim, do të zhvillojmë biseda me Ehad Miftarin, fillimisht me të cilin do të tentojmë që ta analizojmë pjesën juridike të këtij vendimi të gjykatës kushtetuese dhe më pas me Fatmir Çollakaj do të flasim për atë nëse janë tashmë kushtet për të shpallë gjendjen e jashtëzakonshme në Kosovë pas parasysh këtë vendim të gjykatës kushtetuese dhe situatën të cilën tani e kemi në raport me COVID-19, pra numrin e pacientëve të konfirmuar dhe përhapjen e mëtej me të këtij virusi në Kosovë. Në pjesën e dytë të emisionit do të zhvillojmë intervistë me ministrin e ekonomisë dhe transfereve Besnik Bislimin. Është një vendim i sotëm i qeverisë së Kosovës që pritet të zyrtarizohet pas pak, pra vendim për heqje të tarifës së mallrave të Serbisë dhe Bosnjë-Hercegovinës dhe vendosit të reciprocitetit ndaj mallrave serbe. Kjo është vendimi qeverisë i cili pritet pra të hyjë në fuqi, të miratohet sonde, të hyjë në fuqi që nga data e nesërme, diçka që kishte paralajmëruar edhe qeveria në momentin kur kishte bërë tërheqjen e pjesshme pra të tarifës, gjithsesi tërheqjen e tarifës 100% tarifës doganore për lëndën e parë për mallrat nga Serbia, dhe është një vendim i djeshëm i qeverisë së Kosovës, vendim që ka peshë rreth 170 milion euro, që është një pako e madhe fiskale dhe sociale për ndihmë sektoreve të caktuara të ekonomisë dhe të shoqërisë në kohën kur Kosova po përballet me pandeminë e COVID-19. Do ta hapim emisionin thash me bisedë me Ehad Miftarin, të cilin tani e kam live. E atë është një vendim i gjykatës kushtetuese që i ka vlerësuar antikushtetuese masat e marra nga qeveria për kufizimin e lirisë levizjes. Unë e di që në gjykatë kushtetuese ndoshta s'kan gazetar në ekip edhe e kanë dërgunja 4-5 faqe në vendim. Besoj që ki kalune për të, si e ke lexu ti, si e interpretën? Ola, të fanderit. Ashtë si që me thonë të drejten, vendimi së dhe më gjukatë shtetuse ka konstatu se qeveria me vendime administrative nuk ka kompetencë, nuk ka togër dhe nuk ka të drejt të kufizdoj lirin e levizjes e qytetarëve të Republikës Kosovës, lirije cila hynë në katët e drejtave dhe lirive themelore të garantuara dhe të mbrojtura me kushtetutën tonë. Përderisa në aspektin asaj që ka unë mujta me lexu këtë aktgjykim, unë e vërejta të më thonë që për mendimin tim nuk është shtjelluar në masën e duhur, është neni 56, dhe gjykata kushtetuese kryesisht është lëshuar në interpretimin e nenit 55 të kushtetutës. Sipas të interpretimit të gjykatës kushtetuese, me të drejtë konstatohet që me qëllim që të kufizohet liria levizjes qytetarëve të Kosovës, duhet të miratohet një ligj i veçantë në këtë rast për pandeminë COVID-19, i cili ligj pastaj do të kufizonte lirinë e levizjes në tërë territorin e Kosovës. Përpërsa vendimet e qeverisë kushte, i kanë referuar dy ligjeve, gabimisht
kuptimit të bëjmë kryesisht me ligjin për shëndetësim dhe ligjin për luftimin dhe parandalimin e shëmundjeve ndjese, të cilat ligje mund të zbatohen vetëm në territore, në regjione të caktuara, si që ka qenë shumë e lirshme dhe shumë me të drejtë kur qeveria Kosovës ka futë në karantinë qytete të caktuara, si që është rasti me Klinën, rasti me Malishevën, apo qytetet e tjera. Dhe në këto raste, sigurisht që qeveria ka të drejtë të marrë vendime të tilla për të kufizuar, për të parandaluar që mund të ngjitet të shpërndahen, domethënë, edhe në pjesë të tjera të Republikës të Kosovës, domethënë të vendit. Çka është për mua pak e paqartë është që gjykata ushtetuese ka thënë se nuk ka nevojë fare të shpallet gjendja jashtëzakonshme në mënyrë që të kufizohet linja e lëvizjes. Sigurisht që ne do t'i besojmë vendimit të gjykatës kundërshtuese. Sidoqoftë, sipas vendimit tim është që linja e lëvizjes mund të kufizohet vetëm pas të shpallet gjendja e jashtëzakonshme ka kuvendi i Kosovës. Dhe pastaj kuvendi i Kosovës në bazë të propozimit të presidentit me dekret do të përcaktoj masat, do më thonë që institucionet qytetarë të Kosovës mund të jenë subjekt qoftë kryzimeve apo të ndërmarrjes së masave, me qëllim që të si të themi që të sëmundja apo kjo pandemi të menaxhohet në mënyrën më të mirë të mundshme. Okej, e hatë. Kuptova edhe nga kjo analizë që bërën e hyrje, edhe nga disa prej reagimeve, i bie që qeveria mundet që të marrë vendim që ta karantinoj se cilin komunë dhe se cilin katun veç e veç, por nuk mund ta kufizoj levizjen e qytetarve dhe automjeteve private në krejt territorin. Edhe këtu është dilema në kuptimin e formës ma shumë se sa përmbajtjes, e nëse përmbajtje e cilësojmë, ose mjetë kryesor për ta luftu pandeminë e cilësojmë kufizimin e levizjes? Po, në të vërtet, nëse lezojmë akë gjykimin e gjykatës kushtetuese, gjykatës kushtetuese në asë njëra thomë nuk e kontestën legitimitetin dhe qëllimin e mirë e qeveria ka pasë për të ndërmorë masa për të parandaluar, dhe më thonë, këtë pandemi. Ska është fakt, se qeveria ka marrë kontekstin të përgjësit të zatë të takojnë një institucioni tjetër që është kuvendi i Kosovës. Për drejso, është e vërtet ma që e thatë ju se qeveria këtë mos ka mundë ndërshë ta marrë nëse do të kështë e bashkëpunim me kryetarët e komunave, në mënyrë që kryetarët e komunave pasaj të kërkojnë ka qytetarët në komunat respektive që lëvizja të kufizohet në ato qytete. Që në kuptohet që mos ketë lëvizje në mes të qyteteve apo në territorin e Kosovës. Qeveria e Kosovës nuk e ka tavë, nuk e ka kompetencën, nuk ka mandat që të marrë të me vendime administrative, të marrë vendime që për të territorin e Republikës Kosovës të kufizohet liria të tubimit, liria lëvizjes qytetarëve, automjeteve e të tjera. Ato qytetin që vëtë shtetuse, dhe më thonë, ka gjithë në shpirë se po, këtëri nenët të kushtetutës të cilat e vërsëres nuk mund të merën ka qeveria, por ka sovronë respektive të përfaqësu të popullin nga kuvendi i Republikës Kosovës. Në shpistot të tjilë, kushtetuse i ka dhenë mundësi institucioneve të Republikës Kosovës, është këtë rastë qeverisë, prezidentës kuvendit, që deri me 13 prillë të mund mujtashëm, ose të shfuqizohet ky vendim, ose kuvendi të miratoj një ligj të veçantë për pandemin COVID-19, që nën kupton që masat që ka marrë qeveria në vendim, të njëta të përligjen, figuresht që të kalojnë përmes kuvendit të Kosovës, dhe vetëm përmes, dhe më thonë, ligjit, liria lëvizjes dhe liri të tjera të përsaktuara në akë që të që liria e të bimit dhe asëtimit, liria lëvizjes, e teta përkurativ, më thonë, të të teta elementare, më thonë, të siguruan. Mbledhja e kuvendit, gjithësisht mbajtja e seancave, e dim që nuk është bashkë punë e letë
Edhe në aspektin logjistik, nuk është bashkë preferushme, ndoshtë edhe në aspektin logjik edhe shëndetsur, pas parasysh situatën në cilën jemi. Kryeministri deklaroj ma herët që na duhet me gjithë deri me 13 një modus si të mbojmë gjendin e njëjtë, por me procedur tjetër. E përmendëm mbledhjen e kuvendit, a është kjo mënyra e vetme, miratimi i një ligji të ri, a lejon rregulloria e kuvendit mu votu nga distanca, si që po votën qeveria, a kondo një mekanizm, apo duhet mblidhen deputetet fizikisht në një hapsin edhe të votojnë edhe të ketë proces verbal për atë punë? Lartë fatkesisht, për shkak të kësaj luftës, president, kryeministër, Kosova ka humbur një mundësi për të shpallur gjendin e jashtëzakonshme. Shpallja e gjendjes së jashtëzakonshme do të japë të pastaj rrugë që kuvendi që të delegoj kompetenca në qeveri, qoftë në grupet parlamentare dhe partive politike për të morë vendime në emër të kuvendit. Një praktikë jo, që zbatuar edhe në Gjermania, po që është duke zbatuar edhe në shtetet, në shumitin e shteteve të bashkimit evropian. Në pamundësi që të mblidhen 120 deputet, apo në shtetet të traktuara dhe 5-600 deputet, si që është në Gjermani, kompetenca të leguan të një grup i deputetve të cilët pastaj morën vendime në emër të kuvendit të Kosovës. Rregulloria e kuvendit të Kosovës me Saudin nuk lejon në mënyrë tjetër të gjedhjes, do të thonë, përmes Skype të mes njëra dhe tjera, sigurisht takimet e kuvendit mund të mbahen edhe në vende të hapura, të themi mund të mbahen në gërmi apo në një vend ku deputetët, si të themi, mund të përmbushin obligimet ose masat që i kërkon në këtë rast Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, në mënyrë që të miratoj, do të thonë, qoftë një ligj për pandeminë, po çka më rëndësishme edhe për ligjet e tjera të cilat janë të një rëndësi të veçantë, ku përfshihet edhe plotësim ndryshimi i ligjit për buxhetin, e cili sigurisht është vendimi i cili më shumë legjitim, shumë i mirë për të jap zgjidhje, domethënë dikasterëve të ndryshme në shoqërinë tonë që kanë të bëjnë qoftë me masat ekonomike, qoftë me masat tjera, për të ndonë ndihmë rasteve sociale të sektorit privat, vendimi qeverisë i njëjtë në mënyrë të përketë fuqi, të jetë zbatueshëm, padyshim që duhet të përkthehet në ligj, në plotësim ndryshim të ligjit. Në këtë drejtim, unë besoj se në çdo të kishte vullnet nga kryeministri, nga presidenti, që të gjitha forcat e tyre të fokusohen në zgjedhjen e kësaj e këtij problemi që vjen me pandemi, sigurisht që përmes shkollës së gjendjes së jashtëzakonshme, ku presidenti patyshim që nëse do të shkollet përsëris nuk do të ketë asnjë kompetencë shtesë ekzekutive, kompetencat e qeverisë besin prapë në qeverinë, atëherë edhe gjendja e zakonshme do të mund të lehtësonte, domethënë që kompetencat e 120 deputetëve të Kosovës të delegohen tek kryetarët e grupeve parlamentare që përfaqësohen në kuvend që pasaj të njëjtit për ligje, për vendime që kanë të bëjnë kas vetëm për pandeminë, kas për pandeminë, jo për çështjet e tjera, atë mund të marrin, dhe më thonë, në mënyrë që të një farmyre të kemi një kuvend, një kuvend e cili mund të jështë të kompetencat e ti. Ok, edhe dy gjëra e hatë. A i bie që tani e qeveria Kurti është shkelse e kushtetutës, edhe nëse po, qka mund të ketë pasoja për një qeveri që dhe ashtu është në detyrë? Po, qeveria Kurti, të më thonë, me vendimin të shkelë për kërtukën e Kosovës, po, kjo nuk është asë raport, asë fundit që një qeveri e shkelë për kërtukën, edhe pse për qytetarë të lajek mund të duket hipokrizi kjo që ka thamë, po për drejtësi, ose në aspektin e qeverisës mbi në aspektin e ushtrimit të kompetencave nga qeveria, është normale të qeveri të shkelin kompetencave të kushtetutën dhe të kalojnë kompetencat. Për këtë arsye kemi në gjykatë kushtetuse, për këtë arsye kemi gjykatat të rregullta, që më kupton se çdo vendim i qeverisë është subjekt i kontrollit, qoftë në aspektin kushtetues, qoftë në aspektin
e atakimit në gjykatat e rregullta, që në kupton që gjykata shtetëruese me këtë aktgjykim e kthen ligjëmërinë në vend, për drejtësa nuk ka asnjë patoj qoftë ndaj kryeministit, qoftë ndaj qeverisë në rastet kur, domethënë, duhet që e shkel kushtetutën. Shtetet me demokraci parlamentare, shtetet, domethënë, si Kosova, po dhe shtetet, domethënë, që janë shumë të zhvilluara, një stat shumë të avancuar se Kosova, duhet që qeveritë të marrin vendime të cilat janë kundërkushtetuese, po që gjithmonë qëllimi, domethënë, nuk ka qenë të dëmtohen qoftë qytetarë, qoftë të përfitojnë diçka politikisht, po qëllimi ka qenë domethënë të pakut të besojmë mbrojtja e shëndetit publik të qytetarëve të Kosovës. I vetmi institucion në Kosovë që ka pasoja në të shkel të institutën dhe nëse një gjithë tjë konstatohet nga gjykata kujtuese është presidenti i Republikës së Kosovës, në cilin bazë të kujtuës i njëti është se pakut kushtetut do të jetë përfaqësues i unitetit politik dhe qytetar në Republikën e Kosovës, i njëti duhet të sigurohet që institucionet kushtetuese të funksionojnë në mënyrë demokratike dhe të jenë funksionale, përdresa për qeverinë apo për institucionet të qeveria që në temin të nda jave mund të marrin dhe njerën me vjetra vendime, mund të ndohë që të njëta të bjene kundeshtim kushtetutën, po nuk pas pasoja asë në mënyrë juridike, asë penale, civile, apo administrative ndaj të njëjtëve. Okay. Të kemi gjykatën kushtetuese, e konstatën një gjithë të tillë dhe sigurisht me vend gjykimin e sot të ka këty ligjëmërinë në vend. Dhe si tem mund të ketë përfunduar me këtë vendim, por si situatë e dim që do të vazhdoj tjetë brengosëse dhe do të vazhdoj që të jetë në të gjithë ne që të merremi me të në kuptim të zbatimit të rekomandimeve të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike dhe Profesionistëve Shëndetësorë, sepse lufta me pandemin as nuk është afër që të përfundoj. Të falenderoj shumë për këtë inkuadrim live në Klik Sonde në këtë formën e re të komunikimin në cilën të dytë po mësohemi nga pak. Ishte kënaqësi, faleminderit për juve. Ishte me ne Adnan Niftore nga Instituti Kosovari i Drejtësisë. Në pauzë do të kemi reklama. Kthehemi më pas me Fatmir Çollakajn, profesorin e lëndëve të sigurisë, me cilin do të flasim pikërisht për gjendjen e jashtëzakonshme, nëse duhet shpallur, nëse janë kushtet për një gjendje të tillë dhe si mund të shkohet këtu e tutje pas vendimit të gjykatës kushtetuese. Jogo Bella. Kur bëni diçka që doni, ju thjesht gjeni lumturinë atë. Këtyre momenteve i duhet vetëm një gjë e vogël për t'i bërë të përkryera. Provoni shijet e reja të përkryera të jogurtit Yogo Bella me ekstra copëza të mëdha frutash për një dozë plot lumturi. Yogo Bella, pjesë e lumturisë. Yogo Bella. Dash shtëpi, BKT kushtet shumë të mira i ki. Duke filluar nga 3.77% normë efektive të interesit. Vizitoni degën më të afërt ose aplikoni online. Për këtë, ne jemi gjithmonë këtu. Jemi këthyër live, zhvilluam më herët bisedë me Adnan Niftore, drejtorin e Institutit Kosovar të Drejtësisë, me cilën folim për disa prej çështjeve që kanë të bëjnë me pjesën juridike të vendimit të gjykatës kushtetuese që i ka vlerësuar si antikushtetuese masat që i ka ndërmarrë qeveria për kufizimin e lëvizjes së qytetarëve dhe automjeteve private në tërë territorin e Republikës së Kosovës në orare të caktuara dhe tashmë ka dhënë afat deri më 13 prill që kjo mas të tërhiqet dhe duke cilësuar kështu kundërkushtetuese faktikisht ka bërë që e ka detyruar qeverinë që të hedhë poshtë ose të gjej mënyrë tjetër, si që tha kryeministri, të gjej mënyrë për të mbajtur masat e njëjta në fuqi, por me procedur tjetër
që nuk do të kontestuaj nga gjykata kushtetuese. Kujtojmë që pikrisht rreth shpalljes së gjendjes së jashtëzakonshme ka pasur një duel, nëse mund të them kështu, midis kryeministrit në njërën anë dhe presidentit në anën tjetër. Presidenti i shtetit Hashim Thaçi kishte paralajmëruar hartimin e një dekreti për shpalljen e gjendjes së jashtëzakonshme dhe kishte thënë se do të kërkojnë nga kuvendi që kjo të ndodhë, diçka që nuk e kishte bërë për shkak se nuk e kishte përkrahin, gjithsesi pajtimin e kryeministrit Kurti dhe mes që dekreti asnjëherë nuk ishte shkuar në kuvend, kjo çështje as nuk ishte trajtuar në kuvendin e Kosovës, që është instanca që duhet ta shpallë gjendjen e jashtëzakonshme dhe pikrisht për shkak të marrjes së prerogativave të kuvendit, marrjes së kompetencave të kuvendit është shpallur nga ana e qeverisë. Ky vendim i qeverisë është shpallur jo kushtetues. Nëse në Kosovë në fakt kemi gjendje të jashtëzakonshme për shkak të pandemisë me koronavirusin COVID-19, ose jo, dhe si është duke funksionuar edhe shoqëria e Kosovës, dhe nëse kështu mund të vazhdojnë të funksionojnë institucionet, janë disa prej temave që do t'i flasim në vazhdim me Fatmir Çollakajn dhe pres nga regjia konfirmim nëse kemi në linjë, nëse kemi komunikim me profesor Çollakajn, do të ishte mirë që të marrë konfirmim për këtë. Si do të qoftë, do të jetë një bisedë shkurtër të cilën tani më duket që jemi gati ta vendosim lidhjen dhe ideja është nëse deri me 13 shkurt këto deri me 13 prill këto maca janë në fuqi. Profesor, besoj po më dëgjoni tani. Do hyrë nga studio, atëherë nga teknika nuk më ndëgjoj kurrë. Tani po, përshëndetje mi mbrëma. Mirë mbrëma, atëherë, e kemi një vendim të gjykatës kushtetuese që i ka cilësuar, jo, i ka vlerësuar, jo kushtetuese, masat të cilat i ka ndërmarë qeveria dhe i ka shëndëruar në vendim. Por që mbesi në fuqi deri me 13 prill, pyetja është, a jemi de facto në gjendje të jashtëzakonshme, nëse jo, si shkohet këtu e tutje? Në gjendje të jashtëzakonshme nuk jemi, as de facto, as de jure. Kufizimet njëri të levizit që nëmbo me vendim qeveris e që nga gjykata kushtetuese po rezulton se nuk është në përpushmëri me kushtetutën, janë qëllën mira, janë të nevojshme këto masa nga qeveria për faktin se jemi të vendishëm për gjendjen të farë në të ndodhemi, për dhe më thamë në atakimin shëndetit publik nga pandemia, dhe për mua është shumë e arsyeshme që qeveria ka ndërmarrë masat e nevojshme për kufizimin e lirisë, cili masë parandaluese për përhapjen e virusit. Prandaj në këtë aspekt, unë mendoj se nuk jemi gjendje jashtëzakonshme, duhet të përcjell situata dhe konform rrjedhjes së situatës në kuptimin e shtrirjes së pandemisë, të veprohet në interes të shëndetit publik, të veprohet në interes të qytetarëve dhe masat që do të ndërmarrë qeveria do të duhet natyrshëm të jenë në harmonim me kushtetutën, por gjithnjë për mua primarë është interesi publik i qytetarëve, interesi nacional, sepse pandemia është një kërcënues për sigurinë nacionale si shumë kërcënues tjerë që janë. Profesor, pyetje teorike. Po. Gjendja e jashtëzakonshme a vendoset si reaksion apo si preventiv? A duhet të presim që gjendja të përkeqësohet në mënyrë që të reagojnë institucionet, apo mund të vendoset një gjendje e tillë që është masa e fundit, masa më drastike, si mjet parandalues për përhapjen e mëtejme të pandemisë? Vendimi për shpallën e gjendjes së zakonshme, gjithandej në për Evropë kemi jemi dëshmitarë se ka disa shtete që kanë shpallë gjendjes së zakonshme. Për mua është një vendim i ngjashëm në kuptimin se është një vijë e hollë mes shkeljes së demokracisë ose atakimit të lirisë dhe drejtësit njeriut, me shpallën e gjendje zakonshme vetë emërtimi të regonë se në gjendje tjetër, në gjendje jo e zakonshme. Por në kontekstin e sigurisë nacionale, në kontekstin e interesit qytetarëve dhe interesit publik, mendoj se gjendja e zakonshme duhej të vendoset në momentin kur harxhohen masat përkatësisht, mjetet, format, mekanizmat tjerë që i takojnë gjendjes së zakonshme. Dhe në moment kur ato mekanizma, ato masa, ato veprime nuk janë fryt dhënëse në plotni me atakimin e sigurisë në rastin tonë konkret nga pandemia, atë edhe vendosja e gjendjes së jashtëzakonshme, pra vendimi për shpallën e gjendjes së jashtëzakonshme, për mua do të ishte vendimi i gjithshëm, vendim i nevojshëm. Dhe thashën e është problem me përcaktuar vijën, sepse është një vijë holl, dhe kur mund të shkohet me masa të tjera jo të gjendjes së jashtëzakonshme në kufizimin
lirisë së lëvizjes qytetarëve si mas parandaluese rekomandim nga çarçet mjekësore për të parandaluar përhapjen virusit, pra si mas për mua shumë preventive, dhe procese edhe një herë janë të pamjaftueshme masat tjera, të cilat janë aktualisht në fuqi, apo çdo mas tjetër që është ligjore e që ka interes kufizimin e kontaktëve të njerëzve si një mas parandaluese për përhapjen e virusit, atëherë në çështë vlerësuar nga ekspertët fillimisht shëndetësor, dhe pasaj ata të fushës juridike, se duhet të shpallë gjendje zakonshme, unë jam për shpallë gjendje zakonshme, në momentin dhe herë, kur piqen kushtet juridike e fillimisht kushtet shëndetësore, kushtet për të cilat kushte dhe vendosë gjendje zakonshme, sepse vendosë gjendje zakonshme duhet jetë harmoni të plot me shkaqet që detyrojnë instancën vendimarse për shpallë gjendje zakonshme. E qartë, dhe një pytje tjetër që lindë natyrshëm nga kjo që folëm deri më tani, nëse shikohet situata në rajon kryesisht, ka shtete ku veç se është në fuqi gjendja jashtëzakonshme tash e sotit, si që është Serbia, si është Kosova duke reaguar në raport me pandemin edhe si e vlerësoni reagimin e institucioneve kryesisht të sigurisë në kuptimin e kërcnimit që paraqet ky virus edhe për Kosovën? Mua nuk kom takon asë nuk kemi prirë të komentoj vendimin e gjykatës kushtetuese, sepse gjykatës kushtetuese është instanca më lartë vendimarse për këtë kontekst për që po flasim, por për mua masat e drejta janë me qeverisë, edhe aktivitetet përgjithshme me qeverisë, potencialisht në këtë aspekt ka merita të mëdha ministria e shëndetësisë, por edhe ministria e punëve të mençme dhe policia veçanërisht, janë në krye të detyrës, puna tyre deri tanishme është vërsu pozitivisht, nga shumica qytetarëve tonë, po dhe nga shqinet edhe nga disa shtete tjera të bosë për ashtu nga tasë e bashkinë në komtarë gjithësht e Unionë Europian, që i bje se Kosova ka reagu me kohë, veprimet janë shumë efektive, shumë të nevojshme nikosisht edhe dobi pruse, sepse numri nuk është shumë shtetsus, numri i të infektuarve, dhe fatmirësisht kemi numër shumë të vogër dhe të vdekjeve, në krasim me shtetet tjera të fuqishme të cilat një mjëra po tjetër janë zënë të pa pregaditura, shtetet me tradit edhe institucionale, tradit demokratike, po dhe me tradit dhe fuqi edhe ekonomike tjetër. Pra ndaj në këtë aspekt, më dhe se masët që kanë dëmarë qeveria Kosovës janë me vend, janë efektive, janë eficiente dhe në momentin ose në fazën kur vlerësojnë ekspertët të fushës e shëndetësisë fillimisht, që duhet masat tjera dhe rekomendojnë qeverisë, ose nështë të rekomendojnë edhe kuvendit, atyre mund të vendosë gjendja e jashtëzakonshme, por edhe njëherë përsërisë qeverisht që vetëm kur piqen kushtet edhe juridike edhe kushtet tjera shëndetësore të cilat interferojnë në vendimet juridike. Me që situata është në evoluim e si për asesi nuk është statike me këto tema, detyrimisht do të vazhdojmë të mirëmi posaçërisht duke u afruar 13 prilli që është afati kur kushtetuta duhet ose kur qeveria duhet të atërheq këtë mas ose të vendos ndo një mas tjetër të ngjashme. Për këtë inkuadrim edhe për këtë analizë ju falenderoj, profesor që ishtë në emision. Gjirutëm, respekt ju e krasi. Me lejë ishte Fatmir Qëllagaj, profesori lëndëve të sigurisë, me cilin biseduam nëse në fakt kemi gjendje të jashtëzakonshme edhe nëse ajo nuk është shpallur nga kuvendi i Kosovës dhe disa prej opcioneve se si mund të ndodhë kjo deri më 13 prill, po ashtu elaboruan më herët. Në vazhdim do të kalojmë në pjesën e dytë e misionit, do të ndjekim një material të përgatitur nga kolegja Kujteza Bajrami që ka të bëjë me një vendim të qeverisë për reciprocitetin tashmë, heqin e tarifës doganore 100% për mallrat e Serbisë dhe Bosnjë-Hercegovinës dhe vendosin e reciprocitetit për mallrat e Serbisë. Dhe më pas do të zhvillojmë bisedë me Besnik Bislimin, Ministrin e Ekonomisë dhe Transfereve. Fillimisht për këtë vendim do të marim një vlerësim të ti dhe më pas për një pako fiskale që ka të bëjmë, ka peshë tash 170 milion euro, pako e dizajnuar për t'i dhënë ndim, për t'i dhënë një injekcion ekonomisë Kosovës që kuptohet që është e goditur nga pandemia si ekonomia e gjitha vendeve tjera në botë. Kthehemi pas pak. Kryeministri në detyrë Albin Kurti tha se heqja e taksës dhe vendosja e reciprocitetit si me Serbinë nuk vlen për Bosnjë e Hercegovinën. Sipas tij, taksa 100% për Bosnjë e Hercegovinën do të hiqet plotësisht pa asnjë shtesë. Goma e masave tona do të jetë
shumë e gjërë sa i përket vendosjes së reciprocitetit të plot, të cilën ne po e fillojmë qysh nesër me 1 prill 2020 zbatim gradual të tij në mënyrë që edhe dogonat tona të jenë plotësisht të përgatitura për atë që është domosdoshme për një shtet sa i përket marrëdhënieve bilaterale edhe konstruktive, pra me reciprocitet si një koncept i cili derivon nga vlera dhe nocioni i barazisë. Ne duam barazi. Reciprocitetin nuk e shohim si mos hakmarrëse, por e duam barazin aq më tepër që ndjehemi të diskriminuar. Nuk duam që Bosnjën dhe Hercegovinën dhe Serbinë të trajtojmë njësoj. Ne e dim që edhe Bosnjë dhe Hercegovina vuan nga Serbia. Për shkak se neve na lufton se jashtëmi, Bosnjë dhe Hercegovinën e lufton se brendshmi. Duke vlerësuar se masa e reciprocitetit ndaj Serbisë është në vijë me marrëveshjen e CEFTA-s dhe praktikat tregtare europiane, kryeministri në detyrë Albin Kurti tha se ky vendim do të mbetet në fuqi deri më 15 qershor. Ky vendim mbetet në fuqi deri me 15 qershor, me rast ne do ta bëjmë një vlerësim të gjithëmbarshëm të asaj se si ka ecur mbarvojtja e këtij vendimi sa i përket zbatimit, pra sa i përket implementimit. Me këtë rast nuk do të mjaftohemi vetëm me vlerësimin e gjithëmbarshëm të 15 qershor, por pika 3 e këtij propozim vendimi thotë që zbatimi dhe përshtatshmëria e këtij vendimi do të rishikohen së paku një herë në muaj. Pra në mënyrë periodike, po së paku një herë në muaj do të rishikohen, duke mbledhur të dhënat nga zyrtarët tonë doganor si eci puna e reciprocitetit. Ndërkohë, ministri e tregtis Rozeta Hajdari bëri të ditura disa nga barierat që i kishte Kosova nga shteti i Serbisë. Kosova nuk ka përfituar nga marrëveshjet e tregtis së lirë, nga marrëveshja e tregtis së lirë Evropës Qendrore, etc., dhe mekanizmat e saj për zgjidhjen e mos marrëveshjeve. Republika e Kosovës nuk ka vend barriera jo tarifore ndaj Serbisë ose Bosnjës, ndërkohë që përjeton humbje të rënda për shkak të barrierave të Serbisë dhe Bosnjës dhe mosbalancës tregtare që pason. Qeveria e Kosovës atë kohë e udhëhequr nga Ramush Haradinaj, më 21 nëntor 2018, kishte marrë vendim që të vendosen masa mbrojtëse prej 100% për produktet e importuara nga Serbia dhe Bosnjë e Hercegovina. Jemi kthyer në studio paralajmërova bisedë me Besnik Bislimin, ministrin e ekonomisë dhe transfereve. Ministri, kjo që ka qenë ajo që ka shtyrë një vendim shumë të madh dje që ka të bëjë me një pako fiskale që direkt parashihet të ndihmojë disa sektorë të caktuar të ekonomisë, por ministër, bisedën me gjithatë do ta filloj me këtë vendimin e para disa minutash, nëse zgaboj, e keni miratu për reciprocitet me 10 vota për të asaj që u thanë në storje, çka saksisht në terma ekonomik, nëse mund të na e thjeshtoni, nën kupton reciprocitetin ndaj mallrave serbe. Mirëmbrëma, fillimisht gjithëve. Tashme stadion ora 10:06 ka përfunduar fati për votim. Edhe me stadion e vendimi apo propozim vendimi i ministrës ekonomisë zonës Hajdari ka kaluar në qeveri. Dhe që nga mesnata fillon aplikimi i masave të reciprocitetit, qeveria ka vendosur që fillimisht të ecë me masa që kanë bënë me mos njëjën reciproke të certifikatave të fitosanitarisë dhe me stadionet e veterines, dhe në qofë se nuk jem gabim edhe një mos që ka të bëjt diçka me produkte medicinale, por nuk e se në vezion e fundit kjo është shtyrë, dhe pas taj servis do t'i apim ko pak që të reflektoj dhe në qofë se jo atër masa do të shtuar në vazhdimësi. Kjo ka qenë në dakordancë me vendimin që kemi marë para një jave, kur kemi larguar apo eqëm tarifën për 100% për lëndën e parë, dhe atyre jemi zotuar që nga do të 1 prill, do të ishtë komplet tarifa me Serbinë dhe Bosnjë e Hercegovinë,
dhe do vazhdojt me reciprocitet. Ne sot kemi vendosur që reciprocitetin të fillojnë vetëm me Serbinë, që do tëtë në këtë fazë Bosna e Cegovina nuk ka më restriksionet tregtare. Edhe një pyetje rreth kësaj çështje, po thoni që do të rishikohet nëse Serbia nuk reflekton, do të shkoni duke aplikuar reciprocitet edhe në sektor tjerë. Çka i bjen, a keni definicion politik, çka i bjen nëse Serbia nuk reflekton? Çka duhet të bëj Republika e Serbisë në mënyrë që të hiqet reciprociteti krejt? Po, ta që reciprociteti, me cënë kemi fillu nësot, është reciprocitet tregtar, dhe tëtë okay. Synon vendimet e njëta apo veprimet njëta të polis kosovare në raport me ato serbe. Reciprociteti është një sinjal i trajtimit barabart në tregtin e ndërsjel, edhe Serbia apo prezidenti soj në takimin me kancelarën Merkel është zotuar që do filloj bisedimet me palin kosovare për shmangin apo eliminimin e barierave jo tarifore, edhe këtu e ka shansin pastaj që të hulim edhe të hulim listës e barierave jo tarifore që ka vendosë me Kosovën dhe të njëta të shmang. Në rrasë se Serbia nuk të reguat e gashme që zotimin që ka marrë në Berlin e ata konvertojnë në veprime konkrete, atëherë ne gradualisht do të shtojmë masat tjera tregtare. Edhe një çështje para se të hymë në detajet. Përgjigjen ndaj masave të Serbisë. Edhe një çështje para se të hymë në detajet e pakos fiskale. Kryeministri disa herë ka përmend reciprocitet të plot tregtar ekonomik dhe politik me Serbinë, ka përdorur këta tre sektorë në këtë tokë fjalsh. A i bie kjo që do të ketë masa tjera politike, a ka qeveria në plan diçka të tillë? Po them, ne nuk e kemi vendosur reciprocitetin plot tregtar, duke marrë parasysh situatën në cilën ndodhet Kosova. Qartë. Edhe gjithë rajoni, do thotë ne kemi hapësirë ende për vendosje të barierave të reja jo tarifore në fushën e tregtisë. Ministër, përmenda një pako, thash, ridestinim rreth 170 milion euro, që është avërsisht 5% e bugjetit të Kosovës, në cilën parashikohet të ndihmojnë disa sektor të ekonomisë, cilë si pasush janë sektor që pritni të mësojnë goditjen matë madhe ekonomike si pasoj e kësaj pandemije, dhe ku do të destinohen këto 170 milion euro? Në fakt, masat që janë votuar dhe në qeveri, e arrinë shumë në 179.6 milion eurove. Okay. Dhe kësa i shtohen 10 milion që veç e kemi alukuar Ministrisë Shëndetësisë për luftimin e masave direkte të Covidit, të thëtë në tënësi finansat e angazhuara në përbalje me pandemin dhe kosën e saj ekonomike, arrinë diko 189.6 milion eurove, që nuk është 5%, po është në bitë 8% e shpenzirë bugjetore, ndërka që është afërsisht 10% e të hyrave bugjetore të vendit. Nëse flasim për sektor të veçantë, dy pyetje. E para, për te ati 10 milionshit që është premtuar Ministrisë së Shëndetësisë, a parashihet ti destinohen mjete tjera? Dhe pyetja tjetër, nga kjo pako fiskale, cilë do t'jenë sektor të cilë të parë do t'avrejnë dorën e qeverisë, nëse mund shprejmë kështu, ku do t'orientohen mjetet me prioritet? Të shpillimisht, nuk ka veprime cilat do detyrohet të marrë Ministria e Shëndetësisë, të cilat nuk dohasin në mbështetje të qeverisë. Kjo për arsye se në këtë fazë, në këtë moment, luftimi i pandemisë është prioriteti numër një, do të thotë shëndeti i individëve është parësor. Pastaj, ne jemi të vetëdijshëm që ruajtja e shëndetit të individëve është përcjellë me vendimet tona, cilat pastaj i kanë kufizuar aktivitetet ekonomike dhe kanë pas një kosto bukur të madhe për ekonominë. Ajo që ne kemi pas parasyshur se rënja aktivitetit ekonomik do të thotë rënja e mirëqenies për gjithë ne. Edhe këtë që jemi përpjekë të bëjmë këtë mas, është që domin e ekonomisë ta shpëndojmë njërë sama korekte me zgjithë pjesë marzëve në jetën ekonomikit vendit. Tash, ekonomia jetë aktiviteti ekonomik i një vendi, orientohen tri shtylla. Janë ambiserit apo familjet, janë bizneset, edhe është sektori publik apo shteti. Edhe në këtë kontekst, do të me po pastaj realokimin e dove, aptimeve, në mënyrë që asë një prej sektoreve të mos rrezikohet, për arsye se rrezikimi substancial i njërit prej sektore, pastaj pa mundësën edhe funksionimin normal të dy sektoreve tjerë.
nuk mundemi ne me thonë mjafton që familjet jenë rregull, pastaj bizneset ja të rikuperon, për arsye se nuk ka prodhim që kishme mbështet fuqin djesë tek famisërit, njësoj që nuk mundemi thonë as që ta ruajmë shëndetin e ekonomisë, pastaj tjera të bonë, për arsye se nuk ka fuqin djesë pastaj për atë prodhim që të në treg, dhe as nuk mund të fokusohemi vetëm në ruajtjen e stabilitetit buxhetor, për arsye se stabiliteti buxhetor është në funksion të ekonomisë. Nuk na duhet stabiliteti buxhetor në qoftë se ekonomia ka dalë prej binarëve. Do të duhet me gjithë balancën mes këtyre tri shtyllave të ekonomisë. Në qoftë se i bën një vështrim analitik pakosën masave, atër vrejnë paka shumë edhe logika që kemi ndjekë ne. Kemi thënë spari, shëndetje ekonomisë i godet shtresat ma të varfra qëqërisë, me tavlat më tojta, të cilat nuk kanë rezerva ta kumulure për në mund me përbaldu krizën. Edhe synimi par i shëqërisë, ose i sektorit publik, ka qenë që në këtë situatë të mos lejohet, apo të pa mundësot rritja varfrisë ekstreme. Andë edhe hapat e par, edhe masat e para i dedikohen përfituesve të skemave sociale dhe një pjesë të skemave pensionale, penzionit cilave nuk e ka kalu shumë në 100 euro. Dhe këtu kemi intervenu me një paku bukur të madhe që është duke në 20 milion euro. Dhe skema pensionale duhet me cekë edhe një element tjetër, ka pas një numër bukur të madhë të pensionistëve në skema të sakturë, për shembo me aksit kufizuara, pensioni validore, cilat duhet të rivalidohen për një periud sakturë kohore, dhe për arsye objektive, pa aftësisë dëshatë sektorit publik me organizu seansat mjaftueshme për rivalidimin e tyre, këta persona janë largu përkohësisht nga listat e përfituesve. Unë sot kam marrë një vendim që gjithë këta persona të kthehen përkohësisht derisa të krijohen kushtet për rikthimin e tyre, kështu që edhe ata do të futen në listën e përfituesve. Kjo është faza e parë, do të thotë që suportohen shtresat më të varfra të shoqërisë. Pastaj pjesa tjetër është shumë e qartë. Targeti jonë është pronarësi, targeti tjetër është biznesi, pastaj janë një pjesë e sektorit publik edhe privat që kanë qenë të rrezikuar gjatë angazhimit tyre, dhe krejt në fund, ideja është që qysh brenda kësaj krize të përqohet mesazhi i duhur që biznesi, por edhe punëmarrësi gjithmonë përfitojnë kur janë të formalizuar. Edhe kemi kriju një koncept që mundëson bizneseve që këtë fazë formalizojnë aktivitetet e tyre pa sankcione shtesë, edhe krejt në fund jemi kujdes që nga kriza ndoshta të nxjerrim dhe një shans për disa biznese, dhe kemi ndarë diku 10 milion euro për biznese cilët këtë krizë do shëndrojnë në oportunitet edhe fillojnë me eksportu ose me rritë vëllimin e eksporteve të tyre. Sigurisht se rënë aktivitetit ekonomike në Evropë ka me kryu edhe zbrastira në zinxhirin e furnizimit për produkte të caktuara, dhe mendoj që disa prej bizneseve tona duhet të analizojnë me kujtes këtë hapësirë dhe të ndërhyjnë me rritjet e eksporteve. Parashihet mbështetje financiare për shoqëritë tregtare që janë në vështirësi si pasojë e rënjes së veprimtarisë ekonomike dhe mbulimi shpenzimeve të pagave mujore në vlerë 170 euro për muajin prill dhe maj. Si vlerësohet cili biznes është në vështirësi? E para, e dyta, cilat veprimtari do të përfitojnë konkretisht nga këto masë, dhe e treta, kur pritet të bëhet ky kompenzim? Tash e para, si përcaktohet... Si vlerësohet që një biznes ka vështirësi? Tash dokumenti që kemi nxjerrë në votim qeveri, i përmend vetëm masat. Sot, pjesë kryesore të kapaciteteve humane të Ministrisë së Financave, në bashkëpunim edhe me administratën tatimore dhe me doganore, e pas ditë edhe me Fondin Kosovar për Garantimin e Kredive, janë ullur bashkë edhe kanë operacionalizuar se cilin masë. Dhe të përse cilin vepre që do ndërmarë qeveria, këta ekspert kanë zirë kriterët që duhet plëcuar një që të bëtë përfituus nga ajo skime edhe afatet ku arë bërënësit e duhet me apliku. Ta është kjo shuma që përmendë për 170 eurove për punëtor. Në Kosovë funksionojmë, nuk e dijen dhe logikën më rapa këti vendimi, por kjo është situatë të trashëguar,
me dy paga minimale, edhe vetëmi kriter për me dalu me natyre është mosha e punëmarsit, që s'ka kur falëgjike, mi po ka qenë dhe në 35 euro, 130, drejt 35 vite, paga minimale 130 euro, mbi 35 vite është 170, ne kemi marrë këtë kufirin e epër, 170, edhe kemi thonë që gjitha të ndërmarit, të cilat për shkak të vendimeve të qeverisë, qoftë drejt për drejt, qoftë indirekt, janë diku në afarizmin e tyre, qeveria do i ndihmoj me subvencionim të pagave. Tash, ka biznese të cilat drejt për drejt janë ataku me vendimet tona. Për shembull, ndalohen veprimtarit caktu në restoranet, shërbime tjera në për qytet, marketet të cilat nuk tërktojnë me ushqime, tërktojnë pakic, edhe këto me automatizëm, për shembull edhe qervët private të cilat janë detyruar të mbyllen me automatizëm, bëhen pjesë e skemës përfituesve, në bazë të statistikave që kemi ne me kodet e regjistrimit të aktivitetit biznesor, kjo masë në direkte ka përfshirë dikon 50.000 punëtorë. Mirë po, ka bizneset të cilat indirekt me vendimet tonë e ndiku, për shembull kur kemi thonë që duhet njëri prej të lirohet që ndrojnë shtëpi, duhet të qëndrojnë në shtëpi personat e moshuar, ata që kanë në sëmundje kronike, ata që nuk më të otojnë drejt vendit punës për arsye se kemi ndërprej qarkullimin ndërurban, ose kemi vështërsu, ose për arsye se këto biznese janë të lidhura në kusht me bizneset, aktivitetit cila dhe është ndërprej, atër edhe këto mund të përfitojnë. Disa kalkulime që i kemi bo, kanë thonë që nështë në numri të rësishëm i bizneseve që mujmë, apo i punëmarzve që mujmë më afektu, nuk e më brindi kënë 80.000-90.000, po ne kemi leju një loj plafoni dhe një 120.000 punëtor, për cilët logarisim se ndoshta janë atakuar nga masa jo. Tash bizneset do të duhet që për këto aktivitetet e tyre gjatë muajit të mars, të dokumentoj që kanë pasë rënje të qarkullimit. Edhe si rezultati kësaj rënje të qarkullimit, nuk kanë arrit me pagu në plotni pagën e punëmarsve. Mi përnejme të vedeshëm se masa tona kanë fillu të aplikohen që nga data 15 mars, do thot dhe në masën datën e 15 mars nuk ka pasë kur fërë kufizimi në shtrumin e veprimtaris, kështu që ne presim që një pjesë pagës bërë mirë të mbullohet prap nga ona e punëdhënësve, edhe po ashtu ne kemi marë masa tjera që ose i kujtohet para kësaj pakoje fiskale emergjente, me cilat bizneseve paka shumë ua kemi lehtësu barën këtë ditë për mes shtyrës obligimit për kryen obligimeve tatimore, si dhe për mes ndimesës që sistemi bankar ka ofruar në shtyrën e pagesës së këste mujore të kredisë. Vetëm do ashtë të e këtu që mua më vinë për ditë me tjetra mesaje ku qytetarët ose biznesmenet ankohen të sistemi bankar me idin që bankat përmundonë që një pjesë e tyre përmundonë të përfitojnë nga kjo situatë, duke u amëncuar shtyrin obligime, për jetin këtë duke aprovuar edhe ose aplikuar kamat shtesë, ose në interes shtesë. Kjo nuk ka qenë në frymën e marveshjes ka qenë që të shtyjet vetën pagesat bashkë me maturimin, po pa kosto shtesë për individet dhe po kredimarësit, dhe një kësisht pa dëmëtim të kredibilitetit të tyre bankarë. Apo thoni që bankat po e shkelin marveshjen dhe nëse po a mund të ndërmerni ndë një masë ndaj tyre? Ka vretje. Unë me zëvendësit e mi, zotri Nilje Radio dhe zotri Agim Krasnici, kemi caktuar një takim të enjtë në nora 8 në mëngjes me guvernatorin e bankës qendrore, në mënyrë që bashkarisht ta trajtojmë këtë problem dhe të dalim me një vendim apo një prononcim që dhja për orientim sistemit bankar se si duhet të... Ragot. Minister, është thënë që, ose pjesë e vendimit është edhe një shumë prej 10 milion eurove për komunat që po përballen me pandemi, cila do tjetë formula e shpërndarjes e këtyre 10 milionve, me që ka pasur komuna që kanë rritë alarmë, nëse mund të them kështu,
për shkak të problemeve që i kanë qoftë të nevojave të personelit shëndetësor në ato komunat qoftë nevojave tjera ku ka më shumë pacient me COVID-19? Tash, ndërruar kështë, komunat, kur kanë pas kërkesa specifike shëndetësore për përballjen me COVID-19, këto kërkesa janë adresu për mes asaj pakës prej 10 milionerëve cilat e kemi aluku Ministrisë së Shëndetësisë. Mi përnemi të vedeshëm që komunat tani do balafaqohen dhe janë balafaquar edhe me probleme shtesë. Për shembull, ato kanë nevojë të dezinfektojnë pas rrugët, kanë nevojë të riaranzhojnë disa shërbime publike, kanë nevojë të fuqizojnë shërbime sociale me nga komunave, kanë nevojë të shpërndajnë pako ushqimore për personat rrezikuar apo të izoluar, edhe rrjedhimisht nuk mundën me përballu këto mbrenda alokimeve të rregullta buxhetore që kanë pasur. Në këtë drejtim, ne kemi dhënë një hapësirë komunave të caktuar, cilat kanë bërë kërkesë tek ne, që të rialokojnë deri në masën e 5% nga projektet caktuara kapitale drejt mallrave dhe shërbimeve apo subvencioneve në mënyrë që përballen. Ne po jemi të vëdeshëm që disa prej komunave edhe këta kanë problem të akomodojnë, kështu që kemi menduar që të alokojmë edhe një masë shtesë në rast se ka komuna të cilat ka nevojë për financim shtesë. Nuk ka formulë këtu, komunat vinë me kërkesa, edhe ne përpiqem që brenda këtij limiti ti bulojmë këto kërkesa. Mund të ndodhë që në një komunë nuk ka fare nevojë për financim shtesë, e alokon këto përmes riaranzhimeve me shpenzime kapitale dhe atyre për mallra dhe shërbime, ose nuk është prekur nga virusi, dhe rrjedhimisht nuk ka pas kufizime të mëdha në lëvizjen e lirë brenda komunës. E ka komuna si për shembull Vani Shjeva që ka me qenë ndoshta ma shumë në rrezik të stabilitetit financiar të komunës edhe ka me pas nevojë për ma shumë shtetin nga dhe qendra. Me që parashihet që të ketë edhe më pak të hyra në buxhet për shkak të krizës që pandemia do të shkaktojë në fakt për të evitu pasojat të mëdha të krizës edhe është miratu kjo pako, a e keni idenë a do të pësojnë projektet kapitale, a do të ketë, nëse do të ketë rishikim të bugjetit, a ka, le themi, prioritet cilat projekte kapitale do të shpëtojnë, cilat mund të dështojnë këto para prej nga do të ridestinohen? Kjo nështë është pyetja më e rëndësishme që këti debati. Kriza zakonisht manifestohet tek sistemi fiskal në dy dyonët. Në një rëna për shkak të rënjes aktivitetit ekonomik, ne do të kemi rënje të hyrave tatimore, në anën tjetër për shkak të problemeve që kriza i sjell me vete, do të kemi rritje të kërkesave për shpenzime shtesë buxhetore. Ne kemi disa përllogaritje nga departamenti makroekonomisë, të cilat thonë që humbjet në të hyra tatimore mund të arrijnë deri në 200 miliard euro. Ajo fondi monetar është edhe më konservativ në këtë drejtim. Ajo që mund të themë që deri në datën e sotme, inkasimet nga administrata tatimore dhe doganore ende janë mbi nivelin e inkasimeve të vitit kaluar, kryesisht për shkak të performancës mirë të dy agjencioneve në muajin janar dhe shkurt. Mirë, po dallimi tash është diku 5 milionë euro dhe kjo pritet të ndryshohet që në 3-4 ditët e ardhshme pastaj të hyjmë në minus. Në anën tjetër, me këto pako ne kemi 190 milionë euro shpenzime shtesë, që do të thotë hendiku shtesë në buxhet do të jetë prit të jetë diku 350 deri në 400 milionë euro, edhe pyetja është se si gjenden këto financime shtesë. Ne jemi përcaktuar kryesisht për katër burime të financimit të hendekut. Burimi i parë është rialokimet brenda buxhetit të ekzistues, që nënkupton shkurtime në shpenzimet për mallra dhe shërbime. Ajo që kemi vrejtur ne është që në tre muajt e parë të këtij viti, do të thotë janar dhe mars, shpenzimet për mallra dhe shërbime në nivel total të vendit janë për diku 26 milionë më të ulta se ato që janë të planifikuara në buxhet. Që nuk kupton se ka hapësirë për shkurtimin këtë mas. Pika tjetër është ajo që përmendet me shumë drejt, është afektimi shumë i mëdhshëm i projekteve kapitale. Tash, në këtë drejtim, ndoshta nuk do ketë nevojë që ne të fillojmë të largojmë projekte kapitale nga planifikimi, për arsye se historikisht dihet se edhe në kushte normale, disa projekte ngjecin në implementim.
E tash sigurisht për shkak të Covidit, edhe tenderimi, planifikimi, projekte do të ketë ngjecja dhe rjedhje mesh një llogarisëm që dikon minimumi 80 milion euro do të jetë ekzekutimi më i ulët sa planifikimi, kështu që hapet tani dritare shtesë për financim. Po, dritarja e tretë, kjo është dritarja e parë e dytë, dritarja e tretë që ne synojmë të përdorim është financimi i brendshëm për mes emetimit të letra me vlerë. Në versionin fillestar të buxhetit, ne kemi pas para pa ndërku 120-130 milion euro financim brendshëm. Mendojmë që kjo ka nevojë për rritje, dikun edhe 50 milion euro shtesë, edhe mendojmë që si rritje e tij është pak e vështirë të arritshme, më po nuk është domosdoshmërisht në dëm të ekonomisë për arsye se ministër në terma më konkret, për mua dhe tjerë që s'marrim vesh në detajet ekonomisë, çka nënkupton investimi brendshëm në letra me vlerë? Kjo nënkupton që ne do emetojmë borxh publik të brendshëm, okay, të cilin pastaj e absorbojnë sistemi bankar dhe truski pensioneve. Tash truski pensioneve e ka një problem që periudat turbulente ata ikin nga vlerja e aksioneve në tregjet e kapitalit dhe pak a shumë që mund të gjejë një port pak më të sigurt apo brigje më të sigurta edhe letrat me vlerë qeverisë zakonisht ofrojnë siguri më të madhe. Edhe është një shans ku edhe rrisim sigurinë e kursimeve të tusin personal edhe ndikojmë në ruajtjen e qëndrueshmërisë buxhetore të vendit. Kjo është pra burimi i tretë. Edhe burimi i katërt është ai jashtëm, qoftë përmes aranzhimeve financiare apo kreditore, qoftë përmes granteve. Ne jemi të punu intenzivisht në të dy drejtime. Unë kam takuar ambasadat vendeve ndryshme, si për shembull të Anglisë, Gjermanisë, të Belgjikës, Norvegjisë, dhe me cilët kemi dhe me gjithë kemi po kërkesa për ndihmë direkte buxhetore në formë të granteve. Kemi dërguar edhe kërkesa precize në disa prej këtyre, për shembull tek Ministria Gjermane për Zhvillim dhe Bashkëpunim. Pastaj kryeministri bashkë me ministrin e shëndetësisë kanë bërë aranzhime të ngjashme me Bashkimin Evropian përmes zonës Apostolova dhe në këtë vetëm ne na shpërndu mbështetje. Ndërkaq me institucionet kryesore financiare multilaterale si Banka Botërore, Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka Zhvillimore e Fshilit të Evropës, kemi bërë kërkesa specifike për financim të këtyre kësaj pakoje se ne kemi aprovu dje, për shkak të Fondit Monetar veç e kemi dërgu kërkesën, në Bankën Botërore kemi dërgu një shkresë dhe jemi në dizajnim të projekti për cilin do kërkojmë financim, një projekt i cilin kërthen në vete kërkesa për financim të tri segmenteve të pakos, segmentin shëndetësor, atë social edhe të punësimit, tek Banka Zhvillimore Evropiane kemi bërë kërkesën për 35 milion euro financim, e cila veç është pra aprovuar, madje Bashkimi i Evropës na ka dhënë ndihmë dhe përmes një fondi të veçantë e ka subvencionuar edhe normën e interesit, do të thotë mjetet e vinë përfaqësuese pa normë të interesit. Sot kemi kontaktuar edhe me Bankën Evropiane për rikonstruktimin dhe zhvillim, të cilët kanë treguar gatishmëri të madhe që të ndihmojnë të gjitha ato biznese që veç janë aranzhime financiare me këtë bankë dhe po ashtu janë treguar të interesuar që të na ndihmojnë në pikën tonë, është duket pika 4, që synon ofrimin e likuiditetit për ndërmarrjet publike të cilat ofrojnë shërbimet komunalisë, për shembull kompanitë e ujësielësit, kompanitë që mbledhin për llogën, grohtorët, që rase kanë dhënë detyrave. Problemi me këto kompani është që ata nuk kanë përfitu, nuk kanë psu rame të hyra për shkak se nuk kanë rënë ofrimi shërbimeve, mirë po ka shtyrje të pagesave për shkak të kufizimeve që kemi vendosur dhe për shkak të deklaratave të pamotura që i ka bëjë zëvënës kërëministri Hoti, ku i detë ti individuali ka prezentu si propozim vendimet qeverisa dhe pastaj kjo ka ndikun mos madhe tek të qytetarët që të refuzojnë shtyrjen e obligimeve në këtë periudhë, edhe ata këto kompani rrjedhimisht kanë nevojë për likuiditet, një si lloj ure për të kaluar këtë fazë vështirë të operimit.
Edhe për fund të kësaj bisede, në situatë paka shumë të ngjashme me këto kompani që i përmendet, janë edhe mediat, të cilat jo vetëm që janë duke punu, po janë duke punu ma shumë se sa zakonisht, madje kanë edhe shumë punëtorë në teren direkt të ekspozuar ndaj vatrave të pandemisë, por kuptohet që ka rënjit e të hyrave përshkak se partnerë të marketingut janë duke punu shumë apo aktisa për i tyre vetë se kanë vështirësi edhe do t'jenë në këto skemat që do të përkrahen nga qeveria. A është para po që t'jenë të mbështetur të veçant, apo si do t'jetë procedura për t'i mbështetur humbjet eventuale që mund t'i pësojmë gjatë operimit? Tash ne nuk kemi dizajnu pako për individ, as pako për biznese, as pako për një industri. Kemi dizajnu pako për ambisjeri, punëmarës, pëndarës. Tash se cili medium, në tjetën ku është biznes, do të gjitha ato masat që janë para po për biznese, do më thonë, aplikohen edhe për media. Dhe të që se ka rënje tyrave, media vë është shty, që se ka për shumë ligjime tazimore, prapë mediat mund të aplikohen për financim për mes masës 1.10, mediat mund të aplikohen për në masë 1.3, me cilën u paguhet pagesa punëtorve, në që se një punëtor për shumë është detyru të largohet nga puna në media, si rëzat i situatës, pra futër në një nga masat që kemë duke masat të tërë, dhe thotë mediat gizojnë njëtjën trajtem si qdo biznis tjetër i cilë është afektu, si që ta që shumë mirë, jo drejt për drejt për asyre se qeveria nuk i kanë dëpër aktivitetin në media, për indirekt për shkak të rënjës hyrave nga aktivitetet sponsorizuse. Jemi të vedeshëm, kemi pas kërkesa edhe nga përfaqësuesit e media, por nga përfaqësuesit e udhave ekonomike, ku disa nga mediat janë anëtarë, mirë po nuk kemi mund të bëjmë pako për një industri të caktuar, po i kemi trajtu të gjitha njësoj si biznese. Unë kam marrë edhe brengën e OJQ-ve të cilat kanë frikë se nuk janë të përfshira. Çdo kush që ka të punësuar në ndërmarrjen e vetë apo organizatën e vetë, për neve është punëdhënës. Edhe vjedhimisht, njëta të masa aplikojnë për gjithë punëdhënësit. Ministru, i faleminderit shumë për kohën dhe sharimet kuptohet në zbatimin e këtyre masave, do të vazhdojmë ta përcjellim njëkohësisht edhe efektin e tyre dhe në buxhet. I faleminderit edhe njëherë. Shumë faleminderit juve, natën e mirë. Shkues të nderuar, ne ishte ministri i financave dhe transferëve Besnik Bislimi në pjesën e dytë të emisionit, me të zhvilluam një bisedë rreth masave të cilat qeveria ka ndërmarrë, për të cilat u tha që janë gati 10% e buxhetit që në një mënyrë ose tjetër është ridestinuar në projekte që kanë të bëjnë me zbutje të pasojave të pandemisë koronavirusit COVID-19, dhe këtu përfshihen injeksionet direkte financiare që i janë dhënë Ministrisë Shëndetësisë, pastaj disa prej granteve ose disa prej të hyrave të cilat do t'i mundësohen komunave, të cilat janë më të goditura, dhe kuptohet një skem etër që mbështet fillimisht kategoritë sociale, më pas punëtorët, me pag minimale dhe edhe bizniset të cilat pa dyshim që do të pësojnë nga kjo krizë ekonomike që nuk e ka përfshi veç Kosovën, por është krizë globale, madje pasojat e cilës edhe aktualisht janë vështirë të parashikueshme, me që ka shtete ku ende nuk është arritur numri, si që po i thonë piku, pra i pandemisë nuk është arritur ai numri maksimali projektuar i të infektuarve, ende nuk jemi në statin kur po presim që pasojat e pandemisë të zbuten, por jemi në stat të përhapje së saj, madje në disa vende, me shpejtësi të rrufeshme dhe skajshmërisht të shqetësuese tema këto, të cilat do të vazhdojmë në një mënyrë ose tjetrën të përcjellim për shkak se përbëjnë pjesën më të rëndësishme të përditshmërisë sonë, pashka se zhvillimet politike, po ashtu marrin vëmendje të madhe dhe disa prej veprimeve direkte të liderëve politik ndikojnë edhe në mënyrën se si ruhemi nga COVID-19-shi. Pra, pasi dëgjuam në pjesën e parë interpretimet të ekspertëve për vendimin e gjykatës kushtetuese, që e cilëson antikushtetues vendimin e qeverisë për kufizim të levizjes e qytetarëve dhe veturave private, vendim ky që deri me 13 prill do të duhet të tërhiqet ose të mbetet në fuqi si formë
por të kaloj në për kuvend, me që kuvend është organi i cili mund të vendos ndërprerje ose kuvizim televizijës në të gjithë teritorin dhe shpjegimet nga dora e parë, nga Ministri i Financave dhe Transfereve për pakun fiskale, këtu të ta shlajmëroj klikun për sonte, ne shihemi nesër me tema tjera aktuale, miru pafshim.